Shëqata SNF në Prizren brëm ka atakuar një numër mjekësht të cilet për mes kësoj shëqate janë trajnuar në Samsung në Turqi dhe disa universitetet të atjeshme. Lidhur me këto trajtime dhe për mundësit e ofruara që i bën shoqata e snaf, tregon kryetari kësaj shoqate, Varese Gjelani, i cili pohon se në marveshje nuk do t'i lem në letër, por do t'i realizojmë të gjitha, dheri më të ne janë të të mëdhjet mjek, e mendojmë se do të jenë në rrethë 200 mjek që do të marin mundësin e trajnimeve, duke falenderua shtetin turk e dhe qeverin turk e tha a Po, e, si e dini e snafi, vitit 2000, E, është bërë një punë një është të mirë, dhe thonë, e, sidomos në qoftë ekonomim, po ashtu edhe në shëndetësim, rrëth 200 mjek dheri këtë vit kanë marë pjesë në trajnimet të ndryshme të Republikës të Turqisë, kurse sot e, me shumë knaci mund të themi se kjo bashkëpunim është rifiluar pas një kohet të gjatë. E, thonë, e, në muajin maj të këti vitim kemi pasur po pasur të esnafit, ishin rektori i Universitetit të Samsunit, ku kemi mirë këtu në Prizren, edhe kemi arritur një bashkëpunim, një marvesh, kemi në pikrisht në këtë vend një memorandum bashkëpunimim, dhe me shumë kënatësim, ju them që ajo marvesh nuk kam betur në letër, por e kemi realizuar, deri, do të thonë, deri tje deri sot kanë ardhë rrëth, më thonë, 4 mjek jonë ardhë, jonë këthy prej trajnimeve, sot janë 4 mjek në Turqi, edhe në këtë mujtë do të shkojnë edhe 8 mjek të tjerë, kurse si deri në vit, fund vitit edhe 4 të tjerë do të shkojnë, do më thonë, gjithë sejtë 18 mjek kanë marrë do të marrin trajnimin fal mbështetjes së Republikës së Turqisë, Universitetit të, të Samsunit. Doktor Lumbard Bityçi tregon se në Turqi kanë kryer këto trajnime dhe nga atje ata kanë marrë përvoja jashtëzakonisht të mira dhe të frytshme për mjekësinë. Tashëshota e snaf ka fillu që është tam, dhe ka fillu qështë për vitit 2000, mi që mjekët në për Turshi, për të marë eksperiencët e ndryshme nga Turshia, sot unë jam këthyër për të dërgu eksperiencët e mija që ka marë në Turshi, sot e se snafe, disa kolektë tjerë do të tjer, shkojnë atjet, që ta të dëgjojnë neve që si kemi kaluar, që farë eksperiencët kanë qenë ato. Kjo ka qenë paka shumë tema pra shkëmimi eksperiencëve neve me Turshin, pra mjekëve të Kosovës, ma atyre të Turshisë. Doktor Dardan Hasani shpjegon se mjekësia turke ka rritje të shumë të shkencore dhe neve ponan dimon shumë me këto trajnime, që edhe në Kosovë të jemi sa më afer a rritjeve shkencore, pohon doktor Dardan. Ne ishim me, me shoqatën e snaf për një trajnim në Turqi, një mujor në aspektin e shëndecis. Kemi kaluar shumë mirë, kemi marrë përvojat mreslën se të shkëllqyshme, gjë që kemi, jemi, kemi më mundu mi pru në, në Kosovë, ato që ka kemi po atje dhe që ka kemi bo atje është shëndësia aty është shumë e zhvilluar por ajo që po mundohemi na së bashku me shoqëtinë e Snaf që të mundohemi ta bëjmë të edhe në në Kosovë sepaku që të jafërohemi sa do pak shëndetësi atje, ta bëjmë një sistem shumë më të mirë shëndetësor në Kosovë. Për mjeksin kosovare, këto trajnime janë të mirë se ardhora, sepse ata përkuan sa qëndrojnë atje, arrin të marrin edhe një hori të arritjeve të fundit nga mjekësia, Prandaj edhe kanë një falënderim të madh për shoqatën Esnaf që po mundëson këto trajnime. <gjitur>